Stambolli ka qenë në kohën antike si një ndër vendet më të rëndësishme dhe pikat kryesore të perandorisë osmane. Është një qytet vërtet fantastik, plot histori, ku secila ndërtesë në vetvete ka shumë për të treguar. Por cilat janë disa nga gjërat më tërheqëse që mund të bëni në Stamboll dhe më të bukura? Vendet më historike të Stambollit janë të vendosura në sheshin Sultan Ahmet, përfshirë Haxhi Sofin, Xhamin Blu e tjerë. Sheshi është gjithashtu i vendosur me shitësit që shesin ushqime tipike turke, të tilla si lëng shege të shtrydhur, simite dhe kështenja me ujë të pjekur. Vetëm një shëtitje e shkurtër nga Haxhi Sofi dhe Sultan Ahmet Kofteqi, një restorant i hapur që nga viti 1920 dhe i famshëm për shërbimin e qofteve të shishme të pjekura në zgar. Planifikoni ndonjë gjë interesante në qytetin e vjetër, gjatë orëve të para të mëngjesit, për të shmangur me siguri një turm turistësh dhe radhë që vetëm formohet nga pamjet kryesore. Planifikimi i udhëtimit tuaj gjatë pranverës ose vjeshtës është gjithashtu një mënyrë e mirë për të shmangur turmat e sezonit të lartë, i cili fillon në fund të majit dhe zgjat deri në gusht. Rreth 10 minuta në këmbë larg nga ky shesh, do të gjeni gjithashtu hyrjen në pazarin e madh. Një nga pazaret më të mëdhenj të mbuluar në botë, me më shumë se 4000 dyqane që shesin gjithçka, që nga qilimet e deri tek stolit dhe më shumë. Merrni një traget për në ishullin e princeve, vetëm një ishull larg Stambollit të ndezur. Shumica e banorëve të ishullit këtu ishin dikur banorë të qytetit, që linin punët e tyre për të hapur biznesën në ishull. Pini një kafe në Cafe 4 Letter World, si ndër më të famshmet në ishull. Mundoni të vizitoni Burgazada në muajt më të ngrohtë dhe të bëni një notë në Madame Mart Koyu, një liman i fshehur në anën tjetër të ishullit, ku vendasve u pëlqen të pushojnë në plazh dhe madje edhe të bëjnë xhiro me kanoe. Siç u përmend, Stambolli është një qytet i madh, kështu që mund të keni një ide më të mirë për të njohur lagjet e saj të shumta. Shumë vizitorë kanë tendencën që të qëndrojnë në Sultan Ahmet për shkak të pamjeve të tij historike, siç është Xhamia Blu apo pallati Topkapı. Por siguroni që të dilni nga qendra historike dhe të eksploroni pjesët e tjera të Stambollit. Një nga mënyrat më të mira është të shkoni në portin Eminonu, ferri, në orën 10:30 të mëngjesit, dhe të merrni udhëtimin e gjatë të Bosforit, i cili do t'ju japë një prezantim vizual gjithëpërfshirës në tërësinë e Stambollit, siç shihet edhe nga uji. Duke bërë këtë xhiro, ju do të shikoni urën e famshme të Bosforit dhe sigurisht pamje vërtet të bukura gjatë udhëtimit tonë në anije. Një tjetër gjë e veçantë në këtë xhiro është edhe ishulli i vogël mjaft i famshëm, ku vizitorët mund të ndalojnë për të konsumuar diçka të vogël aty. Skena e gastronomisë së Stambollit është e gjerë dhe e larmishme. Provoni dorën tuaj në kuzhinën turke, duke marrë një klasë në gatimin e koktejl, e vendosur në lagjen multietnike Kurtulush. Bëni pazar për përbërësit në disa nga tregjet më të vjetra në zonë, duke përfshirë 3 pazare organike që mbahen në të shtuna. Pasi të keni marrë përbërësit tuaj, do të merrni një orë mësim të gatshme për të përgatitur ushqime të ndryshme. Më pas, shijoni një vakt shumë të shijshëm me ushqime të bëra në shtëpi, të shoqëruar sigurisht me raki.